Besimtari, si që dim, pra është çdo besimtar në përgjithësi, çdo musliman përmisohet në Ramazan. Ose cili prej nesh e vren përmisimin në Ramazan, për shkak se Allahu na ka dhënë neve shumë shkaqe, shumë sebepe që më përmisun në Ramazan. Pej ty në është që burgosën shejtanët, hapën dyrët e xhenetit, mbyllën dyrët e xhenemit. Edhe njeri ju pra, për në adhurime më shumë, agjeron gjatë ditës, falë namaz natës, gjatë natës, taravi ose tjera, shtan lezimin Kurani, shtan dhikën, këto pas të ndikojnë që mushtu imani ti. Edhe rrjadhe i mërsh, kur të shtohet imani, njeri është maj devatëshmë. Njeri është maj devatëshmë. Edhe, kur është maj devatëshmë, është edhe maj sjetëshmë. Nësë është përqëllim sjelja me njerës. Tërse të sjelja, dhe onë sjelja ka kuptim ma të gjerë. O ka, besimtari du të me pasë pra sjelet mirë, në raport me Allahun, në raport me pejgamberin, në raport me Kuranin, në raport me muslimanët, dhe në raport me përgjithësi me njerësit. Kështu që nëse dikush është, juk është përmisu sjelja, atër kjo është rezultati dhe devotshmërisë e ti, e devotshmëria është rezultati imanit e ti, pra që ushtu imanit ti gjatë Ramazanit. Edhe njeri pra e vrejnë edhe vetën e ti që në Ramazan është majtë sjelëshme, përgjësi. Përgjësi, më një përgjësi, sështë pa tjetër. O ka mësi që njëri edhe pëse është agjeru shumë, me vazhdu me sjelën e kjesi që ka posë para Ramazanit. Për këtë arsye për njërë, se më ka thonë, kush nuk e lenë dveprua nga njështërën, apo fjallë të këshia, edhe dveprua rritë me të kjesin, pra, me gjunohë e me kate, Allah nuk është nevojtar që ai me lonë ushqime dhe pijen. Po, qëllimi është i hadisit që nuk është synim ose objektiv i agjerimit të veç mos më hangër dhe mos më pi. Mirë po, më përmisu edhe sjella jote. Po përmisu fjallët e tua. Po përmisu, dhe më thonë, raportet me Allahun edhe me njerësit. To, nëse nuk arrijet, nuk arrijet këj përmisim, atër se ke arrijet qëllimin e agjerimit. Që rëthetë Allah u leallë akum të tëkun. Pra ju është bërë obligim agjerimi që të bëheni të devotshëm. Edhe devotshmia pa tjetër që e sjellë pra edhe këto rezultate, që njerë pasaj ka me koni mirë me tjertë. Do më hanë nëse shë e vete që s'po përmiso është në Ramazan, atëherë këta ju vetës, kontrolloje, analizoje se së është dishka në regull me agjerimin tonë. Edhe qërsa agjerimi është mundësi, qërsa në djetarët është mundësi e madhe, pra agjerimi Ramazan që njëri ju më përmisun këtë aspekt. Po më përmisun qovë në raport me Allah, qovë në raport me njështë, me kontrolu zemrimin e ti, nervozën, gjuhën e ti, fjalet e ti, nga se ja kujton vetës vazhdimisht që është agjerushum, dhe nëse për një mujtë ditë vepron kështu, atëherë, po gjithashtu përmison për gjëra të tjera, ul shikimin për shembull. Edhe, pa tjetër që kjo pastaj ka me ndiku që edhe mas Ramazanit më përmisu gjendje jote. Pra ne që thonë djetarë nëse njërë nuk përmisohet në Ramazanit, atër kur po dëshiron ajo se kur po sinon më përmisu. Pra mundësia me më dhe përmisimit është Ramazanit. Kose që është thash, gjitha shkaqet se bepit për përmisim janë prezente, janë paranesh. Kështu që do të besimtari pra mi shfizu këto mundësi. Edhe këtë mirësi që ja ka dhënë Allahu, pa që ja ka mundësu me arritë, buj në Ramazanit e mu përmisu. Ka sësi që dim, pra, shumë njerëz nuk e kanë arritë, që kanë qenë me neve në Ramazanit kalum, nuk janë si vjetë. Ose disa kanë arritë, mirë po, kanë vdekë, pra, në fillim të Ramazanit. Shë që, pra, ishtë ditë sa tje pa Allahu s.a. pra, mundësi edhe jetë që me përjetu këtë muj, mundohë me shfizun maksimum që mu përmisun gjitha aspektet.